Përshëndetje. Sa po gadernë në qarkullim, romani Mallkimi i Pritëreshave të Iliris është botimi 4 në Shqipi këti romani, që në vitin 2014 ka qenë botimi parë dhe kse radhe është realizuar nga shtëpia botuese Unufri me një tipografi të shkëqyër me redaktimin e Bujar Kudrit me një tekst i cili është përpunuar më parë nga autorja, është pasuruar në këtë ribotim. Ngjarjet e këtij romani flasin për Ilirinë e largët, Ilirinë e shekullit të dytë, përpara kohës së re ose përpara Jezu Krishtit. Është një periudhë e cila është krejtësisht e errët historikisht, është e padokumentuar siç duhet nga historia. Gjithsesi, është një nga momentet më brillante të historisë së Ilirisë. Është koha kur mbreti Agron, i cili më në fund ka krijuar shtetin Ilir, ka mundur të unifikojë fiset ilire, vdes nga një betejë e Medionit, ka marrë plagë të rënda dhe është e shoqja e tij, Teuta, mbretëresha Teut, e cila merr, si thua, mbretërimin në vend të tij. Është koha kur Iliria arrin epokën më të lavdishme të saj, kthehet në një nga fuqitë detare më të mëdha të kohës. Dhe, si thua, territori i saj fillon nga Neredra, e cila ndodhet sot në Kroaci, deri në bregun e Artës në Greqi. Lexuesi do të gjejë shumë çka, do të gjejë viset e mrekullueshme të Ilirisë, do të gjejë organizimin e saj shoqëror, do të gjejë doket, zakonet, kulturën, perëndit e Ilirisë, tempujt e saj, sidomos tempullin e gjarprit, i cili është edhe institucioni shpirtëror i Ilirisë, por jo vetëm kaq. Ai luan dhe ka një mori funksionesh të ndryshme. Do të njohë luftrat e Ilirisë, armatimet e saj, zbukurimet e grave, festat, deri qytetet, kryeqendrat e saj, sidomos nëpërmjet rrugtimit të Teutës, dhe ky është personazhi kryesor dhe si thuash pjesa më e rëndësishme e romanit është figura e Teutës. Ajo do të kryej përpara se të bëhet mbretëresh. Teuta është faltarja e madhe, pritëresha e madhe, përfaqëson shpirtin e Ilirisë në tempullin e gjarprit. Është një gjysmë hyjni, sepse është mishërimi i gjarprit, i cili është totemi i Ilirisë. Kjo Teut vendos të bëjë rrugtimin deri në tempullin e Dodonës, ku janë fatthënset pelazge, të cilat japin shkoqitjen e kumteve të Zotit, dhe nëpërmjet kumteve të Zotit do të vendoset fati i Teutës, dhe fati i saj është që të jetë mbretëresha e Ilirisë, dhe të jetë, si të thuash, mishërimi i gjarprit, i hyjnisë i Ilirisë dhe shpirti i Ilirisë. Është jo vetëm një stratege, jo vetëm një luftëtare jashtëzakonshme, por edhe vizionare. Ajo është arsimuar, ose të thuash, ka marrë dijet më të shkëlqyera të kohës. I është nështruar asaj që quhet paideja greke, sepse në roman flitet edhe për qytetrimin e lashtë të Greqisë. Janë dy qytetrime që janë pranë njëri tjetrit, Iliria dhe Greqia. Ajo ka frekuentuar mjeshtrit e mëdhenj të filozofisë, të oratorisë, të astronomisë. Është një grua e plotësuar dhe sidomos e artit të luftës. Në kohën e saj pikërisht Iliria bëhet fuqia më e madhe detare. Por përveç kësaj, përveç gjithë këtyre gjërave që do të njohë lexuesi, edhe sidomos me kryeqendra, qendra tempujt e Ilirisë, teatrot e tij, kulturën e madhe, mos haron do të njohë edhe pjesën më të bukur të kësaj grua, sepse kjo është jo vetëm gjysmë hyjni, jo vetëm mbretëresh, jo vetëm strateg, jo vetëm prisë e Ilirisë dhe si thua mishërimi i shpirtit ilir, por është edhe grua, është një grua që dashuron. Do të njohë aventurat e zemrës së saj lexuesi i këtij romani. Pastaj do të shoh se bëhet fjalë për një dashuri e cila është tragjike. Është e shenjuar nga pabesia, është e shenjuar nga tradhtia. Mbi të gjitha mendoj që lexuesi i këtij romani do të njohë gjuhën, do të shijojë gjuhën arbërore, gjuhën e pastër të arbrit, atë gjuhë e cila nuk është prekur nga gjurmët e pushtimeve, gjurmët gjuhësore të pushtuesve të këtij trualli, të këtyre viseve. Dhe siç thash në fillim, ky roman ka njohur 4 botime, 3 botimet e para i kanë dhënë shumë lexues, por që bëmat e kësaj mbretëreshe, bëmat e Teutës i Ilirisë,
të vazhdojmë, duhet pa tjetër që të vazhdoj edhe ky libër të lexohet. Andaj e ftoj leksuesin që ta lexoj sërish, leksuesin e ri, padyshim. Ky roman, siç thash, që ka pasur leksues, ka pasur edhe një piktore të jashtëzakonshme, Natasha Begën, e cila është frymzuar nga Teuta e Ilirisë dhe ka krijuar pikërisht këtë tablo e cila tregon Teutën siç e ka përfituar e frymzuar nga ky roman Natasha Vega me gjarprim i cili është në formë tatuazhit në trupin e Teutës së Ilirisë. Lexim të mbar.